Bordi i kullimit në Durrës ka nisur pastrimin e kanaleve të ujrave të larta. Ndërhyrja ka nisur në kanalin e spitalës, kanal ky që fillon në rrëz kodrave të qytetit në afërsi të spitalit rajonal dhe përfundon në det në Porto Romano. Qëllimi i këtij kanali është që gjatësinë e rreshjeve mbledh ujrat e kodrave, duke i drejtuar ato ka detin në mënyrë që të mbrohet qyteti nga përmbytjet. Pikërisht për faktin se ky kanal ka qenë thuajse tërësisht i bllokuar, gjysma e Durrësit noton në ujë sa herë që bie shi. Por kanali bëhet objekt shqetësimi edhe gjatë verës, pasi ndërtimet e shumta, me leje dhe pa leje, derdhin aty ujrat e ndotura, temperaturat e larta e kthejnë atë në burim sëmundjesh. Televizioni Adrianet, në mënyrë të herë pasershme, e ka trajtuar si problemin që sjell bllokimi i kanalit gjatë dimrit, ashtu edhe shqetësimin që ai krijon për banorët e spitalës gjatë verës. Prej disa ditësh, Bordi i Kullimit dhe Bashkia e Durrësit ka nisur ndërhyrjet për pastrimin e tij. Shqetësimet e ngritura nga ana e banorëve, ku si pasojë të mbushjes së kanaleve me mbetje të shumta, uji deportonte në oborret e shtëpive, kanë qenë vazhdimisht të përsëritura. Ky aksion i nisur për pastrimin e kanaleve të ujrave të larta nga papastërtitë e mbledhura pritet të vazhdojë gjatë gjithë këtij muaji. Ndërkohë, pjesa e aksionit nuk do të jetë vetëm kanali i spitalës, por edhe kanali tjetër i ujrave të larta, ai që prek zonën e plazhit dhe urës së Dajlanit. Televizioni Adrianet do të jetë nesër edhe pranë shqetësimeve që banorët e kësaj zone kanë ngritur. Ndërkohë, në spital, ajo që bie në sy në këtë aksion pastrimi të këtij kanali është fakti se në disa segmente të tij mjetet nuk kanë pastruar. Arsyet gjenden tek ndërtimet, një realitet ky që herë kthehet në penges e herë në justifikim për gjendjen e krijuar.